Surpriza është që unë kam marrë një bashkë prezentuese, kam marrë Velinën më të papunësueshme në historinë e Velinëve, një vajzë që ka më shumë probleme se Jay-Z ajo kënga me mua nga grupi The Sins. Po më lër pra ta bëj detyrën time. E shef që a ishtë një moderator, një prezentues, një gazetarut si puna ime live. E mos u qaj më tani. E da bë mirë mëgjes. Mirë mëgjes, Flavio. Nuk e dija që ju të panku të zgjoheshit kaq herët. Me rast të zgjohemi kaq herët. E çfarë bëjmë? Jemi dhe specialist webi. Pra ka një angazhim, vajza, sigurisht. Miq të dashur, jemi nën ethet e këngës magjike dhe sigurisht edhe pse të gjithë e dinim se kishte vdekur me kohën kur Bëken Lako me hardcore me muzikë, por jo. Na del grupi The Sins dhe Eda B. Mirë mëngjes që ju ktheve pankut në hapësirën publike. Faleminderit. Unë jam futur pankut që 15-16 vjeç, po e kam bërë underground në për klube, live, gjëra të tilla. Kurse tani thash le të gjejmë të mesme në art, edhe ti futemi seriozisht, pse jo? Mbarova shkollën, u punsova, po punoja, u bë jeta pak si shumë e mërzitshme dhe monotone, kështu që zakonisht thash le ta shfrytëzojm talentin. Jam kurioz dhe një nga arsyet pse ti je në këtë studio dhe në këtë emision, do të pëlqen studio? Është e rëndësishme. Faleminderit. Good vibes. I know. Po të mos kameramani. Me qëra fjala, zakonisht artistët e rinj, grupet e reja janë përgjithsisht adoleshent, 20 vjeçar, që janë vetë bezdisshëm, me thënë të vërtetën, por përgjithsisht promovohen verë. Mirë, po ti nuk je në një moshë. Ti duke shumë e re dhe freskët, por le të themi që nuk je një vajzë vogëlushe. Pikërisht kjo është arsyeja që unë ju futa seriozisht muzikës tani, sepse do ishte e tmerrshme sikur unë të isha futur muzikës në moshën 16 vjeçare. Sepse atëherë personale. Sepse atëherë do më shkatronte 6 vjet të studimit itali, etj. Kështu që tani ishte fiks momenti. Po, dhe tani jam dhe më e përgatitur, duke qenë se kam studiuar dhe marketing, mund ta menaxhoj edhe veten shumë herë më mirë, kështu që si po e menaxhon veten, na tregu pak. Çfarë po bën ti për veten tënde? Si fillim po krijoj? Si fillim dua të them një zezë. Si fillim dua të them që po krijoj muzikë bashkë me kitaristin tim Rein. Okej. Që jemi duo The Sins. Ai është kompozitori i muzikës, unë bëj tekstin dhe vijën e vokalit. Edhe po nxorëm këngën e parë para 3 muajsh, tani nxorëm këngën e dytë. Hot as hell, kënga e parë. Ndërsa e dyta quhet Superhero. Apo superhero. Superhero ose superhero, shqyqyr shkruhet njësoj. Fal zotit. Fal zotit. Jo shqyqyr, se shqyqyr është në tjetër gjuhën. Po fix. Tani ti ke këngët në anglisht apo në shqip? Unë këngët i, do më thënë, unë kam pas shumë të vështirë të mësoj të shkruaj shqip. Si çdo fëmijë 4 vjeç? Jo, të shkruaj shqip, jo të shkruaj drejt shkrimore në like gramatikisht në atë sens, po shkruaj tekstin shqip. E kam pasur shumë vështirë shkruaj tekstin shqip si fillim. Tani shkruaj në shqip, kam mësuar të shkruaj në shqip, por duke qenë se dhe repoj dhe ice cream dhe këndoj, mundohem që fus dhe një frazë anglisht, sepse kështu e kam dhe të folurën time dhe një nevërditshme. Është edhe trendi në fakt, kështu. Trendi nuk e di sa është, se shumica ja fusin kot. Po gjithsesi. Nuk din realisht. Po pra nuk din realisht, po ndjekin trendin. E kuptoj. Është trend Facebooku, Instagrami. Po, trend millennials është. Mirë, po ti je Generation X? Jo, unë millennials quhem edhe unë fatkeqësisht, po jam nga ato millennials me fat. Ti e çfarë do të thini je? Nuk e themi dot se je sigurisht një zonjush. Po, je zonjush apo zonjë, mos je zonjë, non me. Zonjë seza, duke më si zonjë. Po. Si u duket? Po. Si u duket? Duke si zonj, po. Si u duket? Dëgjoj, a mund të shoh? Ti di që nuk jam zonjë, doja të thoja, domethënë. Po e tentoja, a mund ta shoh publiku se si e veshur të largosh 1 metër nga tavolina dhe të ngrihesh. Mirë do ishte. Ja urdhëro, okay, ja një moment striptize ky në kafein. Është kur zhvishesh. E kuptoj, e kuptoj. Le të themi që nuk je zhveshur, je shumë e veshur për një emision mëngjesi. Sa tatuazhe ke aktualisht Eda B? 20. 20, domethënë jemi në pritje të 21, se do të jetë numër 8 thon. E kështu me radh. 21, 23. Po. Po flisnim për trendin, në fakt, e megjithatë arsyeja për cilën unë jam vërtet kurioz është guximi yt për t'u angazhuar në një muzikë që nuk është në trend në Shqipëri. Pikërisht. A mund ta bëje me një zhanër tjetër? Pse? Jo, sepse si hyre detit në këmbë, domethënë. Hyre detit në këmbë sepse e di që mund ta marr në këmbë dhe
sepse muzikën e bëj, sepse e bëj me shpirt edhe kam pasion, mm-hmm. dhe nuk mund dal kurse si nga vetja, nuk pranoj më bot dal nga vetja. Edhe prandaj po thoja që po mundohem qejt mesme në art, në sensin që t'jap një muzikë që tip tjetër edhe e kapshme për veshin e publikut, po njëkohësisht edhe me tekstin, me mesazhin që unë dua t'jap edhe brenda zhanrit tim. E miksuar qik me drum and bass, e miksuar qik me dub. Sto që i do situata. I do situata. Çfarë mesazhi do e da bë ti japi publikut? Unë do doja shumë që t'i ofroj një gjë ndryshe, sepse çfarë do që dëgjon, domethënë për momentin, është njësoj. Është komplet njësoj. Okay. Edhe është shumë e mërzitshme. Edhe më vjen keq edhe për veten. Nga njëra anë jam shumë e lulur që po bëj muzikë edhe për veten, përveç kënaqësisë që marr kur luaj dhe kur këndoj dhe kur performoj. Shumë ndon vend. Po krijoj. Po. Keni pikat përbashkëta? Kemi pikat përbashkëta që nuk duken fare. Kemi lagjë një propozim për martesë për atë metalaren, që quhet Eda B, kjo metalarja e The Sins. Nëse oferta është e mirë, mund ta mendojmë apo? Ai metalaret nuk pranojnë ofertë për martesë. Nuk jam metalare e para. Ta specifikojmë je? Eda. Okay. Nuk ke një zhanër, nuk jam ke Eda punk. B. Jam punk rocker, I guess. Punk rocker, jo, imo, no, no. Imo t'jan... Janë këto, depresiv, e kuptoj. Një pikloti. Një pikloti tatuash, këtu? Tek. Tek pikloti. Tek pikloti. Ndërko, jemi në pritje, dëgjon, nëse djali na çon një fotot vetën dhe është simpatik. Po, jemi në pritje. Mund t'a shojmë. Mund t'a vlerësojmë ofertën tënde, sigurisht jam me Eda B, miq të dashur nga grupi The Sins, pjesëmarrëse në kënga magjike. Me këngën Superhero. Në atër fol pak për superhero dhe mi gjitha për këtët ndjesin që ti merë pjesë në një kompeticion muzikor. Ndjesia është, më emocioni kur do në skeni shte i të mërshëm, pastaj nga në gjysëm të këngës e mora vete në qetësova, edhe, po që unë edhe kërcej shumë se jam pësuar që luaj live, po që mora komentet më perfekte dhe i mora dhe nga Armendër që pa gishi, sepse atë adhuroja, atë doja, atë doja që të fliste mirë, edhe Orgesën, atë e kësha dhe like, idhujt aty. Ata kështë me mërak? Po, dhe ata më bë komente shumë najse dhe më dhe këshila shumë, shumë mira. Ishte shumë, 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 shumë kënaqësi, tani me zi po presë vazhdimin. Edhe, mendon se do jam shumë kënaqur me këngën. Shpresoj. Nuk kam një pritshmëri të madhe, sepse gjaj, do më thënë kam marrë një kënaqësi shumë të madhe. E di që do vazhdoj ta marr, sepse kam marr feedback mirë, shumë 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 mirë. Kur do ketë Eda B fansat e vet siç i ka Enca për shumë? Ti no, dirish... nuk dua fansa nga Arabia, faleminderit. Rrofsh. Okay. Jo, fansat e vet shqiptarëve. Ah, okay. Enca me fansa arab, me sheiket e saj të vegjël. Të vegjël. Mhm. Ti kur mendon se do jesh personazh, do jesh në jetë personazh mainstream? Pashë. Personazh mainstream nuk e di nëse dua të jem. Shpirtë, më fal që po ta ndërpres, po. Kemi foton e djalit që kemi foton e djalit. Nuk mund ta tregojmë për publikun se ka çuar profilin e vet më të mirë. Si të duket live? Ë? Çka? Dgjaj, ai më vetën ka çuar më të mirën që ka dhe ju premtoj miq të dashur. Është foto topless e një mashkulli, por nuk është porno. Jo, po, dhe është foto topless e një mashkulli me trup shumë të mirë, do. Është shumë e mirë. Dhe, po. Okej. Okay. Ja. Trupin e ka mirë. Është fytyra që ka një problem të vogël. Atëherë është 1.70 dhe ka një varg të sërme. Sa kësha pa par njërës me vashtë të sejme. Se edhe unë. Ka dhe flok. Mund themi që ka dhe flok. Mund edhe të themi që ka dhe flok. Diçka e ngjashme me flokët. Po. Atëherë përgjigja për djalin është? Nuk ndihem gati. Okay. I'm gonna have to pass. Si që është e drejt që të ndodhi një propozim live mi që dashu në kafein që nuk shkoj ashtu si që duhet. Por do ketë ditë më të mira për këtë djalë, me shpresë do vazhdojmë ftojmë këngëtare ndoshta që. Po, fiks. Do vazhdojmë ftojmë Eda Bin që ti. Derisa ti. Derisa të kapi foton e dur dhe dy foto ja. Ose do të çojmë fotograf profesionist të okay, po, kërkoj adresën ti atë. Rikthehemi çështë ke një këngëtar shqiptar që është aktualisht në treg përveç Orgjes Azajmit që më citove që po. Në rrafshin e PR-it ose perceptimit publik rreth asaj
mendon se është mirë është aty ku duhet në planin e marketingut, po. Në si brand këngëtar i thotë. Pikërisht. Orgesa është shumë mirë. Po nuk është shumë marketuar. Shumë mirë dhe thadën këngë magjike që indin tha me shumë mundësi e dëgjojmë vetëm kitaristi jot Rey, unë dhe ti, Eda. Dhe i thash ke drejt me shumë mundësi. Po që këngëtar shqiptar të mirë ka shumë, po nuk kanë brand realisht. Nuk janë brand, nuk e kuptojnë fare, kanë përshtypje rëndësinë e brandit. E japin më shumë rëndësi. Noizi është brand, por i mungon përmbajtje. Një pjesë për ta formuar brandin tamam, sepse brandi përfshin çdo gjë, domethënë. Noizi është brand që është për mendimin tim është bërë pak repetitiv. Të kote fundit, që brandi duhet vi duke sjell risi vazhdimisht. Kështu e shofun. Nga eksperienca ime, nuk mund të bësh një këngëtare e famshme, po nuk pate një sherë të famshme. Wow. Sigurisht. Dise. Dise të famshme. Dise. Dhe janë dy goce që po i bën qokot njëra tjetrës, Rina me Tajnën. Yes. Si kë këngëtare do të shash tani live dhe ke një ankesë për të, ose një shqetësim, ose unë nuk kam asë një ankesë. Ose një këngëtar mashkull. Nuk kam asë një ankesë absolutisht fare dhe asë nuk kam për të qarë njëri fare, sepse përveç fakti që shari im është komplet ndryshe, edhe pse unë edhe repoj. Okay. Për Tajnën shumë respekte, Rinën nuk është se kam shumë qef me të drejtën, tip nuk më pëlqen, nuk më duket ndaj. Se ka një flow të papar. Tajnë respekte. Flow për ju ishte dashur që jeni mbi 35 vjeç edhe nuk e di, jo, mbi 40. Është mënyrë të repuar. Mbi 40. Mbi 50 e bëjmë. Jo, mbi 40 edhe nuk e dini çfarë është flow, nuk do e dini edhe është e kotë që t'ju e shpjegojmë. Është thjesht mënyra si rapon edhe si të rrëshket gjua kur. Dhe nuk ju duhet jo për gjë, nuk është po ju paragjykoj. Sapo ja dash definicionin. Po prapë e di që nuk e kanë ndjekur se kujt i duhet fundja dikujt që ka për të paguar fatura. Tani unë dua të di këto aspektet e jetës së rregullt ta i bën në një rockeres, një indie rapper rockeres si puna jote. Varet çfarë quhen jetë rregull tim. Këto pagesë faturash, larja e enve. Tjetër që po. Si larja e enve? me raste. Larja e enve nuk pjata plastike domethënë. Nuk do së, ose fare, ke parasysh. Jo. Vetëm kur është shumë e nevojshme larja e enve, po pagesë faturave duhet sepse nuk do isha këtu dot fare, nëse nuk do kisha bër. Bëj ken lako, ka pasur ndikim këtu? Shumë fare. Bëj ken lako më rifreshoi. Bëj ken më mori tek Bulza gigs. Ah, et mori ke Bulza. Dhe po, dhe luajta live me Bulzat edhe e ja di shumë për derë dhe shumë i mirë dhe përshëndes shumë. Okej, përshëndesim Bëj ken, e përshëndesim Bëj kenin. Yes, përshëndesim bakun. E përshëndesim Bëj kenin. Ma të zërën e vetë që ti mbrik. Super deep fare. Lahtar, lahtar. Super deep. Dhe pastaj nga Bulzat të fillova krijova tip grupin tim, bëra live, bëra këngën, që aty filloi çdo gjë. Kështu që ti, boku ishte kështu spunto ja. Sigurisht, sigurisht muzikën e bëj keni të një apo jo? Po tjetër që e njoh. Po muzikë para bëj kët? Jo, sepse nuk kisha lindur. Nuk e mbaj. Vetëm, do të thënë, muzika më Ardit Gjebres, për shembull, ja. Ardit Gjebres ja njoh muzikën. Arditit po. Ja njoh dhe tip njoh dhe këngë të rit folk. Po sigurisht. Që kur isha 5 vjeç varja tip raketën e tenisit në qaf si kitare dhe ja këndoja këngën nëpër shtëpi. Oh, mer më flat. Apo jo? Jo, ishte tjetra. Po s'ka. Cila tjetër se kanë disa. Nuk po të kujtohet. Tonin Tërshana, çfarë mendon për Tonin Tërshana? Nuk e njoh fare. E kam qenë si emër, por nuk e kam iden. Kush është Tonin Tërshana? Le ta marrim vesh. Kush është Tonin Tërshana? Regjia, kemi një gjë nga Tonin Tërshana shpejt para se të marrë. Luan Zhegu, ke dëgjuar ndonjë duke kënduar? Alo, alo, alo. Ti do të dëgjoj një, është me një. Por Kozma Dushi. Që ta sqarojm. Kozma Dushi tepër old school. Po është bashkohësi të treve, po, edhi. Që po të përmendja. Po e di. Po shumë ikonike kënga alo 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 dëgjonja të lutem. Okej, okay, okej, okay, dakor. Dakor. Unë ta mohosh të flas. Jan Guz, ke një aktualisht në moment që ja dëgjon këngët me qef? Shqiptar. Po po, ose edhe tuaj. Tuaj, plot. Na tregon një emër në këtë moment, një këngë të re, një të mirë, një gjë kështu. Well, Daft Punk. Daft Punk. The Strokes, The Cooks, Johnny Truant. Nuk është se janë veç të rinj. Tuvlo, që ka bërë Talking Body the Habits, që besoj se e njohë. Në arabisht. Se Tuvlo është suedeze. Okej. Okay. Është ajo që ka bërë këngën
Gotta stay high all the time to keep you off my mind. Një tjetër këngë për drogën në anglisht, domethënë. Yeah. Mhm, më pëlqen kjo gjë, po nuk duken shumë siguri ke shihet muzikore shumë punk në fakt. Jo, kjo është e vetmja që është electro pop. Tu vlo. Kurse The Strokes, The Kooks, këto janë gjithë indie. Okej. Punk rock garage. Në gjithë botën po thonë që kanë vdekur këto rryma, ti pse mendon se në Shqipëri ka ende treg për to? Kanë vdekur këto rryma, por që të rilindin duhet të marri dikush ndonjë hap ndonjëherë. Se nëse i mbajnë aty të varrosura, nuk do rilindin vet kurr. Okej. Okej. Çështja e gustosh, miq të dashur, po flasim me Eda B nga The Sinsters, sapo kanë publikuar këngën e tyre më të re, Superhero, ajo e quan Superhero. Superhero. Okej, okay, janë pjesë e kompeticionit kënga magjike. Ku i ka datat e finaleve? Kam përshtypjen në fillim të dhjetorit, nuk dua ta them gabim, po më duket se në 3 dhe 5 dhe 6 diçka e tillë. Dhe si po pres. Me si po pres, sepse është kënga me tekst shumë pozitive dhe mua më ndihem mirë kur e performoj dhe kur e këndoj. Kush është superheroit? Superheroi im është mami im. Okej, okay, shumë mirë. Pas një dyshim. Edhe babi, po mami, like mami është. Mami është mami. E para. Mami okay. Është mami. Gerta na thotë, jo se të ngatrova emrin, po është jo, Gerta që. Jo, kuptova. Mirëmëngjesi, më pëlqeni shumë, jeni mëngjesi më i bukur. Mua fat më sjell vetëm kur i lutem Zotit dhe gjithmonë më ndihmon dhe vinë të pyetjet që ja bëm të tërë publikut shqiptar nga ora 7:00 dhe kjo bluzja që nuk ndenjë kurrë ashtu si duhet. Dukem sikur sa kam luajtur golf. Fix. U vesha kështu për të kombinuar me Eda B. Dukemi komplet një garderob praktikisht. Jemi matchy. On point. Prit, okay. Kopje. Sa po kemë arruar the polo game, ha? Po, sigurisht. Bulgarini Association, quhet. Ndërko, ke një objekt apo një veprim që ti e bën që aftë parë se dalesh në skenë, aty ku duhet sigurisht më shumë fat, ose një gjë që e mban me vete, që ty të sjell shumë fat, edhe shoh aty një unicorn të çuditshëm? Një brirësh? E kam vizatuar unicorn, okay. Një brirësh. E ke një gjë të tillë fatësjellse? Jo, sepse nuk jam supersticioze, nuk besoj dash në fat. Kështu që nuk kam asnjë ritual dhe asnjë objekt. I kam sepse ndihem mirë un kur i kam, okay. Jo sepse mendoj se më sjellin fat. Okej. Okay. Tani për ta mbyllur me Eda B nga The Sins, kemi një surprizë, një tjetër pretendent për martesë është në momente live. Më njofton regjia, e kemi këtë surprizë të pakëndshme për ty Eda. Si mund ta shohësh ai ekranin, okay. Një pretendent. Mund t'i vendosësh kufjet, lutem? Yes, sir. Ta dëgjosh propozimin, dua të martohem me ty live në kafein. Makalo Toni nga News Room. Atëre Toni, si të duket Eda B? Urdhëro Flavio. Si të duket Eda B? Shumë simpatike, Flavio. Nuk e faj. Më thuaj çfarë kishe për të thënë Toni dhe jemi në limitet e kohës. Flavio, në fakt doja të thoja një lajm. Siç është ideja përse lidhemi në këtë mënyrë. Kjo është dhe ideja, I guess, right? Le të thuaj lajmin. Po, Flavio, me sa duket arrestimet e bujshme kam bërë që të reagoj edhe Flamur Qelaj, kryetari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare. A e shprehu se pastërtia morale e ministrit Gjafaj është e pa diskutueshme dhe se Rama duhet të mos përzihet me këtë çështje. Okej. Okay. Shumë e çuditshme kjo deklarata nga kreu i Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Ndërkohë që ministri Gjafaj është e ka thënë pak të akuzuar, por kjo është histori tjetër tonë. Falenderoj dhe turoj një ditë të mbar. Dhe ndërkohë, miq të dashur, 9:59 ora, me mua është Eda B, por nuk do jetë më, sepse emisioni mbaroi. Eda, shumë faleminderit dhe uroj shumë sukses në këngë magjike dhe në karrierën tënde të ardhshme. E fillove pak vonë, po më mirë vonë se sa kur. Wow! Miq të dashur, ndoshta ne nuk do rikthehemi kurrë, do rikthehemi nesër në 7:00 live me Flavion në kafeinë të vëllezërit 105.7. Ju puth dhe përqafime.